Shqiptarët do të vijnë të penalizohen edhe për një kohë të pacaktuar për sa i përket çmimeve të kripura që paguajnë për të udhëtuar me avion për shkak të monopolit në aeroportin Ndërreza. Por drejtues të aviacionit civil thonë se vetëm pasi të arrijnë në 2 milion pasagerë në vit, nga 1.7 milion që jemi aktualisht, atëherë ekziston mundësia që disa shërbime aeroportuale të liberalizohen dhe ky fakt mund të ndikojë në lehtësimin e tarifave. Në mbi bazën e një rregullores të Bashkimit Evropian, në momentin kur ky aerodrom do të plotësoj shifrën 2 milion pasagerë, mund të krijohet mundësia e liberalizimit të shërbimeve të përpunimit në tokë, ku mund të futen edhe operator ose furnizues të shërbimeve të handlingut, që i them ne shërbimin përpunimit të avioneve, që mund të jenë më të lirë. Edhe i shumë përfolur i aeroportit Kuksit do të vijë të mbetet pengi marrëveshjes monopol të aeroportit të Rinasit, por deri në zgjidhjen e këtij ngërçi nga ana e qeverisë, ky aerodrom do të ketë një funksion të ri gjatë këtij viti. Ne mendojmë që këtë vit ne ta hapim atë për avionët privat 9.5700 kg, avion të vegjël, sportiv, për punim aerore, për shkolla pilotimi, për çdo gjë, ai mund të përdoret. Por këto çmime të kripura kanë stimuluar agjentët turistik të gjejnë rrugë të reja, kryesisht nga vendet e rajonit. Aeroporti dihet, kemi aeroportin më të shtrenjtë, komplet zonën, duke pas parasysh frekuentimin e Shkupit dhe të Prishtinës. Aktualisht po bëjmë frekuentimin edhe me Podgoricën, kështu një është pak nga ndryshimi nga viti i kaluar, kemi më pak fluturime, sepse edhe njerëzit janë ndërgjegjësuar, është e pamundur që të lëvizësh me këto çmime. Shqipëria është ndoshta vendi i vetëm në Europë që ka çmimet për bilet udhëtimi me avion më të shtrenjtat. Dhe ky fakt ka dy arsye kryesore. I pari është monopoli në aeroport dhe shkaku i dytë është tregu i vogël i fluturimeve në vendin tonë.